Respekte dhe shumë faleminderit për ardhjen tuaj këtu, e çmoj jashtëzakonisht shumë dhe ndihem ende më në nxeshën e përgjegjësisë kur më duhet flas për të ardhmen me ju që çdo vit përjetoni një rrugtim drejt shkuarës, sepse fatkeqësisht kjo qeveri po e lë Shqipërinë më keq se që gjeti në çdo aspekt. Kur ula një i njohur dhe mik i hershëm, qysh prej kohës qëndrimit tim në zyrën e Bashkisë Tiranës, më tha se kemi mbetur me po ato zyra dhe mjedise që ndërtoi atëherë Bashkia e Tiranës, po mbi të cilat askush më nuk ka vënë dorë. Kjo është e vërtet për gjitha aspektet. Përpara pak kohësh ne përjetuam një tragjedi shumë të madhe. Vdiq një njeri i vuajtur, tërësisht i pafajshëm, i cili i vuri flakën vetes. Ajo çka e bën atë tragjedi të pashlyeshme është fakti se ai njeri i vuri flakën vetes pasi nuk e dëgjoi askush. I vuri flakën vetes në përpjekjen për të dëgjuar. I vuri flakën vetes dhe la pas gruan me 2 vajza jetime, sepse u dorëzua përpara shurdërisë së atyre që nuk patën as mirësinë që dulen dhe ta dëgjojnë. Dhe sot personat me aftësi të kufizuar individualisht apo në të gjithë organizatat e tyre vuajnë në rast të parë pamundësinë për të dëgjuar. Sot ju kërkoni që qeveria t'ju dëgjojë. Ne kemi marrë një angazhim që në 100 ditë të para qeverisjes son do të publikojmë një akt të gjithë përfshirjes në procesin e ligjvënies për të gjitha grupet e interesit sipas projekt ligjeve që përcaktojnë edhe se kush janë grupet e interesuara. Dhe ne do të garantojmë përfaqësimin demokratik të personave me aftësi të kufizuar në kuadër të këtij akti të përgjithshëm, duke u angazhuar se i gjithë procesi i ligjbërjes dhe ligjvënies do të jetë një proces i konsultuar drejt për drejt me ju. Dhe komisionet parlamentare do të jenë hapura për t'ju mikpritur dhe për t'ju dëgjuar. Ashtu si kundër, në 100 ditë e para qeverisjes, ne do ta anullojmë atë ligj i cili praktikisht ju zhveshi edhe nga të drejtat shkruara në letër, se drejta të marra në realitet, ju e dini mirë, janë shumë herë më pak se ato që ishin shkruar në letër. Pra, qeveria me atë ligj ju tha që as në letër nuk ju njoh ju të drejta. Jo më pasaj në realitet, se ato ja u kishte mohuar
që ditën e parë që ul në karige. Ne do ta shfuqizojmë atë ligj në 100 ditët e para, qeverisja do ta bëjmë me kënaqësinë më të madhe. Por sigurisht që kjo nuk mjafton. Janë një sër hapash që duhen hedhur dhe për cilat besoj Eilandina bëri një sintezë të mjaftueshme për sot. Megjithatë, unë besoj se përtej hapave konkret që përfshin në mënyrë drejt për drejt këtë grup, ne kemi nevojë për një ndryshim rrësor nga themelet të sistemit të bashkëtesës në këtë vend, duke përcaktuar si vlerë të kësaj bashkëtese parimin se sigurisht secili është më vete në një shoqëri ku kemi pranuar lirin, kemi pranuar ekonominë e tregut, kemi pranuar institucionin e konkurencës, por në asnjë mënyrë shteti nuk mund të jetë vetëm i disave. Shteti duhet të jetë i të gjithëve dhe për të gjithë. Dhe mbi të gjitha është shteti ai që duhet të garantojë se ata që për 1001 arsye nuk i përgjigjen dot ritmit dhe normave të një konkurrence të egër, të mos mbeten mbrapa. Ata që sot qeverisin thonë se cili për vete, zoti për gjithë. Kurse ne themi jo, shteti për gjithë. Sot ne përballemi me një krizë ekonomike që godet më doptit. Dhe sigurisht më doptit, ndër doptit, janë personat me aftësi të kufizuar që janë dhe viktimat në vit parë të krizës ekonomike. Ju e dini mirë se përsëri në vigjiljen e vitit të ri nuk merrni dot pagesat që ju takojnë me ligj. Është e njëjta histori. Përsëritet çdo vit. Sapo del vera, treten edhe pagesat për ju. Ky është diskriminim, por është edhe më shumë se kaq. Është produkt i një sistemi bashkëtese që duhet ndryshuar rrësisht. Sot në Shqipëri, edhe një person me aftësi kufizuar që rastësisht mund të ketë mbetur diku në një punë, shteti, paguan më shumë taksa se kryeministri. Sot në Shqipëri, një furrë buke paguan më shumë taksa se ky hoteli ku jemi ne sot këtu. Kjo duhet ndryshuar menjëherë, sepse sistemi i sotëm e ka sposuar barrën e detyrimit nga ata që fitojnë më shumë tek ata që fitojnë më pak. Dhe në vend se atyre që fitojnë më shumë të kërkojnë të kontribojnë më shumë, u kërkohet atyre që fitojnë më pak që të kontribojnë më shumë. Ndërkohë që ata që fitojnë më shumë kontribojnë më pak. Ne do ta ndryshojmë këtë, sepse vetëm kështu do të fillojmë të ecim në një rrugë tjetër, në një rrugë të re, ku Shqipëria do të rilindë në radhëpar politikisht dhe moralisht, dhe pastaj sigurisht edhe ekonomikisht dhe shoqërisht. Është e pamundur
që qeveria të marrë borgje pas borgjesh pas borgjes dhe ato borgje t'i paguajnë njerëzit e zakonshëm të këtij vendi. Sot një familje paguan 800.000 lek borxh nga ato borxhe që qeveria i merr për të bërë ato rrugët që i keni parë se si kanë mbetur rrugëve, kanë mbetur në mes rrugës, kanë mbetur për gjysmë. Sot një fëmijë lind me borxh dhe borxhi ka kapërcyer 3.000 euro për të paguar faturën e atij korrupsioni që e pat dje, e ka çuar Shqipërinë në zonën më të errët të klasifikimit transparencës ndërkombëtare. Me Etiopinë dhe me Nigerinë. I keni dëgjuar të dyja si vende që janë simbole botërore të korrupsionit. Po s'është vetëm kaq. Ai borxhi sjell pasoja shumë të rënda. Përsëri për familjen e zakonshme. Sjell pasoja të rënda për pensionet. Sjell pasoja të rënda për interesat e kredive. Sjell pasoja të rënda sigurisht për gjithë ju. Ne jemi të bindur, ajo që tha miku im, Sinani, që rruga e përballjes me papunësinë rinore përmes shqyrjes dyre të universiteteve vetëm rrit krizën morale dhe krizën e aftësisë për punë të kësaj shoqërie. Sepse në vend se të reja dhe trinjve t'u japim dy mundësi, mundësinë e universitetit nga njëra anë dhe mundësinë e arsimit profesional nga ana tjetër, ju japim vetëm një mundësi, mundësinë e universitetit për të shtyrë dhe 50 tjera dhe pastaj për të gjendur në rrugë si jurist apo si ekonomist pa punë. Dhe sot në Shqipëri, në 1 kilometër katror gjend 1000 jurist, por duhet kërkosh në 100 kilometra katror për gjetur një hidraulik. Nga ana tjetër, në Europën ku duam të integrohemi, ka një normë për marrjen punë personave me aftësi të kufizuar. Është një normë e cila është standard i dinjitetit shoqëror të atyre vendeve. Ne do ta fusim këtë normë dhe do të detyrojmë të gjitha institucionet publike që ta respektojnë këtë normë duke pasur një kuotë sa do të vogël, por të domosdoshme për marrjen në punë, në shërbimin publik, në administratën publike personave me aftësi të kufizuar. Sepse ata inxhinierët, ekonomistët, juristët, sociologët dhe me radhë, që janë sot personat me aftësi të kufizuar, Shqipëria nuk ka luksin t'i lërë mënjan dhe qeveria nuk ka drejt t'i diskriminoj duke i trajtuar vetëm si njerëz që meritojnë një lëmosh. Po përkundrazi, Shqipëria duhet përfitojë dhe nga dijet e tyre dhe qeveria duhet të përulet përpara dijeve të tyre.